Punimet për rekonstruksionin e rrugës Don Bosco në Shkodër po vijojnë. Aktualisht po punohet në rrjetin nëntoksor të tubacioneve të ujësjellësit, si dhe në nivelimin e rrugës. Qytetarët theksojnë se ky investim është i rëndësishëm, por kërkojnë që punimet duhet të ecin me ritëm më të shpejtë, pasi me ardhen e stinës së rreshjeve lëvizja në këtë segment do të vështirësohet. Inshallah del më mirë, një është kryesorja se lëvërdi ka gjithë kush nuk e don asfaltin, kush nuk e don rregullimin. Po është problemi se tash po fillon ndimi me më kop dimi kur e marrojnë këta. Vera ka kanë përpara ka mujt. Si më thon me këta punimin ose marru me kretë. Po i shërben, se skutohet ajo mund, kush është ai që thotë që nuk i shërben, sepse kush nuk e don të mirën, kush nuk e don asfaltin, kush nuk e don infrastrukturën me kanë rregull. Kur të marrojnë, kam me thonë, po më duket se janë të një atë fort. Dhe janë shkarkime, rregullime linjës, këta gjenacion. Kam i punë një atë që punoj, edhe e një pak kësë po. Inshallah po marrën. E shërben, po janë që janë kërkun, atë të shtare muj që punojnë te, hek dhe me dhe, hek dhe me dhe. Fillon shinat, që punojnë më dhe. Ndërkohë Bashkia Shkodër pak ditë më parë ka ndërhyrë edhe përheqjen e rrethimit pranë fakultetit të gjuhëve të huaja, duke bërë këtë zonë të aksesueshme për qytetarët.